Kjo fundjav ishte turbulluar për skuadrën e Vllaznisë, skuadra shkodrane pas disfatës me Bylisin e humbi kreun e renditjes që e mbajti për shumë e shumë javë duke ja lënë vendin Laçit. Pas saj humbje, Vllaznia shkarkoi bërdariç, por më pas e riktheu në detyrë pas kërkesës së bërë nga futbollistët, duke bërë që situata në këtë pikë të normalizohet dhe ekipi të nisë punën e zakonshme. Vllaznia, që në kategorinë superiore ka çuar në 5 numrin e ndeshjeve pa fitore, do të kërkojë që të ndryshojë këtë trend duke nisur nga kjo mesjavë, ku do të luajë ndeshjet me Korabin e vlefshme për çerekfinalen e Kupës së Shqipërisë, që garanton kualifikimin në kompeticionet evropiane. Skuadra shkodrane i ka nisur seanca stërvitore dhe trajneri Bërdariç duke se do të ketë plot skuadrën e tij, teksa në dispozicion janë edhe Marku dhe Isajevski, të rjaftësuar plotësisht dhe që ndaj Bylisit qëndruan në pankinë. Sfida çerekfinale mes Vllaznisë dhe Korabit, që do të luhet në Loro Boriçi, është unike, pra skuadra gjysmëfinaliste do të përcaktohet për 90 minuta, 120 minuta ose edhe me penalti, nëse do të jetë e nevojshme. Dhe për këtë arsye trajneri gjerman në këtë ndeshje me Korabin pritet të hedhë në fush formacionin më të mirë. Një kualifikim në Kupën e Shqipërisë, përveç se do të afronte Vllaznin me objektivin e saj për një fitore të mundshme të kompeticionit, do të rriste më shumë moralin e skuadrës për ndeshjen që do të luajë në fundjavë ndaj Kastriotit në stadiumin e Kamzës. Ndërkaq në mesjavë, përveç Vllaznia-Korabi, do të luhen edhe tre ndeshjet e tjera çerekfinale të Kupës: Laçi-Partizani, Dinamo Skënderbeu dhe Teuta Kuksi. Dhe të gjitha këto sfida do të transmetohen në platformën DigitalB.